Kreu i IPD-s Ali Berisha ka komentuar vendimin e Elindita Nikollës për të dorëhequr nga posti i kryetarit të kuvendit. Berisha në një postim në rrjetet sociale shkruan se si mjek i uron shërim të shpejt, por nuk nguroi të kritikonte punën e saj si kryeparlamentare për 3 vite. Kreu i IPD-s akuzon Elindita Nikollën se gjatë mandatit të saj 3 vjeçar në krye të kuvendit ka kaluar ligjet më të këqija në historinë 33 vjeçare të pluralizmit. Linda e parlamentit është autore e rregullores më të keqe, marrë miqësore ndaj opozitës dhe pluralizmit politik dhe më të njanshme, më të turpshme në Europë, shkruan Berisha. Ish-kryeministri tha se gjatë 3 viteve të saj në drejtim, ajo me verbërinë e një skllaveje pa dinjitet, kaloi në parlament ligjet më të këqija në historinë 33 vjeçare të pluralizmit. Dy fjalë për lindën e parlamentit. Mbrëm linda e parlamentit njoftoi dorëheqjen e saj për arsye shëndetësore. Si mjek, asaj si çdo njeriu, i uroi me sinqeritet shërim të shpejtë dhe të plot. Kurse për të tjerat, deklaroi se ajo ka qenë një skllave e verbër e pa dinjitet e Edi Ramës, kreu të narkoregjimit të Tiranës për cilin Linda nuk ka njohur rregullore ligje dhe kushtetut, dhe i ka shkelur ato në mbrojtje të shokut të saj të armëve si asnjë kryetare tjetër në 33 vjet parlament pluralist. Ajo ka mbështetur me fanatizëm sistemin e shokut të saj të armëve në vjedhje dhe ka shkelur si askush tjetër të drejtat themelore kushtetuese të opozitës në parlament. Linda e parlamentit është autore e rregullores më të keqe, marrë miqësore ndaj opozitës dhe pluralizmit politik dhe më të njanshme, më të turpshme në Europë. Gjatë 3 viteve të saj në drejtim, ajo me verbërinë e një skllaveje pa dinjitet kaloi në parlament ligjet më të këqija në historinë 33 vjeçare të pluralizmit. Si ministra arsimi, linda e parlamentit është shkatrimtarja e sistemit arsimor dhe përgjegjëse më kryesore sigurisht jo vetëm e arsimit, në Shqipëri, e rënies së tij më të madhe në botë. 62 pikë në matematik në testin e PISA gjatë 8 viteve të fundit të marrë së bashku. Ajo me ndrejtësën sekretar të përgjithshëm është akuzuar se dorëzoi detyrën me një vil pas rekonstruksionit prej 13 milion euro në ndërtesës së Ministrisë Arsimit. Linda e parlamentit largohet si një avokate e ligjeve të sistemit të korrupsionit, vjedhjes dhe krimit e turpit, u shpreh Berisha.